hetimi epidemiologjik në teren. Rastet pozitive të ditës së sotme janë të shpërndara përkatësisht, 9 në Tiranë, 5 në Krujë dhe Kamza ka 3 raste vatër familjare. Që nga fillimi i epidemisë deri më sot janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 në gjithë vendin 820 qytetarë, ndërsa 70% e tyre tashmë janë të shëruar. Aktualisht janë 219 persona aktiv me COVID-19. Si shihet, ka një rritje të rasteve në 24 orët e fundit, jo vetëm në rastet e identifikuara, por dhe në shtrimet në spital, të cilat rezultojnë të shtuara. Në të 2 spitalet COVID, sot kemi 38 të shtruar, nga të cilët 8 janë në terapi intensive. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju bën thirrje qytetarëve të vazhdojnë të respektojnë distancimin fizik, masat e higjienës personale dhe ato respiratore, po ashtu ju bëjmë thirrje dhe bizneseve të hapura të respektojnë me rigorozitet protokollet e sigurisë. Ftojmë qytetarët që të mos neglizhojnë shenjat e COVID-19 dhe në rast se ndjehen jo mirë, të telefonojnë në numrin unik të urgjencës 127, ndërkohë që për të gjithë konsultimet, pyetjet, shqetësimet lidhur me COVID-19 ose problematika lidhur me mjekun e familjes, ilaçet me rimbursim, ju lutem përdorni linjën e gjelbër falas 0800 40 40. Faleminderit. 17 prekur pra në 24 orët e fundit janë këto shifrat e përditësuara të COVID-19 duke rritur me gati 2 fish numrin krahasim me një ditë më parë. Ndërkohë e kemi kolegjen Fiorella Beleshi, e cila ndodhet në varrezat e dëshmorëve të kombit, ku për herë të parë pas kaq shumë vitesh 3 krerët më të lartë të shtetit shqiptar kanë përkujtuar këtë ditë së bashku, por duke respektuar edhe protokollet e distancimit social. Apo jo, Fiorella, përshëndetje. Përshëndetje Klodi, për shkak të COVID-19 pikërisht kjo ceremoni përkujtimore është zhvilluar në masat e rrepta sigurie, ka munguar shtrëngimi i duarve mes krerëve të shtetit, ku kujtojmë që presidenti Ilir Meta, kryeministri Edi Rama dhe kryetari i Kuvendit Gramoz Rushi kanë nderuar dëshmorët të AD-ut këtu duke vendosur kurora me lule pranë memorialit në Shqipëri. Por ndryshe nga vitet e tjera kur kanë qenë dhe media të pranishme për të transmetuar këtë ceremoni përkujtimore, këtë radhë nuk janë lejuar që të futen në brenda të dëshmorit të kombit duke na lënë jashtë, ndërkohë që gjitha ceremonia ka zgjatur pak, ndërkohë më herët se përpara që të ishin të 3 krerët të shtetit ka qenë dhe kryetari i Partisë Demokratike zoti Gramoz Rushi, i cili kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha, i cili ka nderuar dëshmorët e kombit, por ndryshe nga herët e tjera kanë munguar grupet organizuara të veteranëve të luftës, të cilët me pankarta vitet e tjera kanë nderuar këta dëshmorë, por këtë radhë nuk janë lejuar. Kujtojmë që ata janë të moshuar dhe duhet dhe një leje, edhe ju kujtojmë që me përshkallëzimin e masave nuk lejon grumbullime dhe organizime të grupeve, sidomos të moshuarve. Ndërkohë kanë qenë të radha njerëzit që kanë përkujtuar dëshmorët, janë vetëm ata që kanë familjarë të tyre të cilët kanë rënë në luftën nacionale çlirimtare. Ndërkohë që pasi ka mbaruar ceremonia përkujtimore, presidenti Ilir Meta ka dhënë një mesazh për mediat duke thënë që në këtë kohë, në këto masa shtrënguese duhet të tregojmë vigjilentë të kujdesshëm pasi me forma të reja mund të kërcënohet liria, ndërkohë që nuk ka dashur të prononcohet për sa i përket të gjitha zhvillime politike apo luftës që po zhvillohet mes zotit Meta dhe zotit Vërani, apo për grushtin e shtetit i cili ishte paralajmëruar nga presidenti Ilir Meta përpara se të shfaqet dhe pandemia. Unë për më tepër ju ftoj që ndiqni dhe fjalën e zotit Meta. Kjo është dita dëshmorëve, kjo është dita e herojve, kjo është dita e martirëve që sakrifikuan gjithçka për lirinë dhe për pavarësinë e Shqipërisë, të cilët na ftojnë me sakrificën e tyre më sublime që të mos bëhemi mendje lehtë dhe të marrim lirinë dhe pavarësinë si të dhëna një herë për gjithmonë, pasi nëse nuk kemi gjithmonë të vëmendshëm, nëse nuk kemi gjithmonë të përqendruar, po pse jo edhe vigjilent, ato janë gjithmonë të synueshme dhe ato gjithmonë përmes synueshmërisë së tyre cënojnë të drejtat dhe liritë e të gjithë qytetarëve, ndaj edhe një herë sot
dua të apeloj për t'i kushtuar i vëmendje më të madhe edukimit të trinjve, të fëmijëve, me luftën antifashiste nacionale shqiptare. Liria dhe pavarësia kanë ardhur përmes një lufte të shenjtë, e cila duhet të mbrohet, për vetëm kaq, po liria dhe pavarësia duhet të mbrohen çdo ditë, sepse ato në kohët e reja cënohen në forma edhe të reja. Ndërkohë, policia e shtetit vetëm pak ditë më parë ka lançuar ngritjen e dronëve për të monitoruar çdo sjellje jashtë protokollit të standardeve për të ruajtur distancimin social dhe shmangjen e kontakteve fizike mes personave, sidomos nëpër lagjet kryeqytetit dhe jo vetëm, por duket se dronët janë lërë lirë të fluturojnë për të kontrolluar sipërfaqet me kanabis. Kolegu Besar Baraktari përcjell më shumë detaje për këtë. Përshëndetje Besar. Klodi, përshëndetje. Po. Policia e shtetit ka hartuar dhe ka nisur implementimin e planit për goditjen e paligjshmërisë konkretisht dhe për luftën kundër trafikimit të lëndëve narkotike, konkretisht të mbjedhjes dhe trafikimit më pas të lëndëve narkotike. Pak ditë më parë, ministri i Brendshëm Sandri Rdesha nga qyteti i Lezhës deklaroi që helikopter kanë nisur fluturimet dhe kontrollet në zonat malore për evidentimin e plantacioneve, por dhe zonave të cilët janë mbjedh dhe kanë pasur tendenca për të mbjedhur me lëndë narkotike dhe për këtë arsye në fakt një tjetër plan i policisë së shtetit është dhe monitorimi me anë të dronëve në zonat e thella malore. Një numër i caktuar të dronëve ende nuk dihet nëse do jenë të njëjtët dronë të cilët janë përdorur gjatë kësaj kohe për evidentimin e qytetarëve të cilët nuk ruani distancimin social apo respektonin kufizimet, por apo do jenë dronë të rinj të cilët do të vendosen në dispozicion të policisë së shtetit për të monitoruar të gjithë situatën në zonat e thella malore ku është e vështirë për të kaluar dhe nëpërmjet patrullave këmbësore. Për këtë arsye një numër i caktuar do t'i shpërndahet drejtorive vendore për të monitoruar këto zona të thella, konkretisht të plantacioneve apo për të evidentuar dhe serat ku ka tendenca për të mbjellë lëndën narkotike. Në fakt, një numër i caktuar i lëndëve narkotike është kapur dhe gjatë vitit të shkuar, konkretisht kanë qenë rreth 90.000 lëndë bim kanabis të cilët janë azgjësuar nga ana e policisë së shtetit, ndërkohë rreth 4.000 të tjera kanë qenë bim të cilët sapo ishin mbjedh dhe janë parandaluar që të kultivoheshin nga ana e policisë së shtetit. Kjo është për sa i përket strategjisë të cilët policia po ndjek dhe po do të implementojë dhe në vazhdim për evidentimin e të gjithë personave që dyshohet se kryen kultivim të lëndëve narkotike, kryesisht të kanabis në zonat malore. Mirë Besar, faleminderit për informacionin që përcolli. Ndërkohë shkojmë në Elbasan, ku dita hënë shnoi 2 vatrat e reja të prekurish me COVID-19, ku së fundi e marrë 27 tampon, për fat mirë kanë rezultuar negativ. Kemi live nga Elbasani kolegin Ediciona Skënderi. Përshëndetje Ediciona. Përshëndetje Klodi. Në fakt, po, ditën e djeshme u konfirmuan 2 raste të reja të prekurish me COVID-19. Njëri prej tyre ishte nga një fshat i Elbasanit, në fshatin Mengel të njësisë administrative Labinot, ndërsa tjetri ishte në lagjen 5 Maj të qytetit të Elbasanit. Instituti i Shëndetit Publik gjatë ditës së djeshme ka marrë tamponët në 27 persona, kryesisht rrethit familjar të 2 të prekurve dhe nga përgjigjet e mbërritura mëngjesin e sotëm kanë rezultuar negative. Nuk ka persona të tjerë të konfirmuar pozitiv të paktën në testin e parë. Gjatë ditës së djeshme arritëm të mësonim se 50 vjeçari nga fshati Mengël i bashkisë së Elbasanit ishte asistuar në varrimin e vëllait të tij, i cili pak ditë më parë humbi jetën, dhe kjo ka bërë që të ketë një numër të lartë dhe të madh të dyshuarish në të gjithë fshatin, pasi një pjesë e mirë e tyre, ashtu siç e kanë traditë, kanë shkuar për shëllim në familjen e 50 vjeçarit dhe për këtë arsye do të zgjerohet dhe do të ketë një testim në masë thuajse në të gjithë fshatin dhe të gjithë personat të cilët kanë pasur kontakte me 50 vjeçarin, shoferin e firmës së ndërtimit i cili është konfirmuar pozitiv me COVID-19. Në fakt, personi vetë ka shfaqur simptoma të agravuara, konfirmimi i tij pasi ai kishte probleme
me temperaturë kryesisht, kishte 8.000 simptomë që ai kishte për aktualisht, dhe kjo bëri që të testohej dhe të rezultonte pozitiv me COVID-19. Bashkia Elbasanit është e vetmja bashki, siç e kemi thënë edhe më parë, e cila ka raste të konfirmuara me koronavirus, ndërkohë që 6 bashkitë e tjera që prej ditës së djeshme janë shpallur zona të gjelbra dhe kanë përfituar nga lehtësimi i masave. Mirë, Ediciona, faleminderit. Ndërkohë ne do të ndjekim të shkëputur një pjesë deklaratës dhe kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulan Balla, që ka qenë sot në Elbasan. Çdo kom që ka dëshmor nuk robërohet kur, kështu që duke qenë se ne vendosëm jetën si objektiv themelor dhe besoj që ja kemi arritur, padyshim kemi pasur disa jetë humbura, por që në krahasim me të gjitha vendet e tjera Shqipëria arriti të kishte këto rezultate. Keni të sigurt që ekonomia shqiptare do ta kalojë këtë moment vështirë. Do t'ju them që masat e ndërmarra nga qeveria kanë qenë të menjëhershme dhe efekti i tyre drejt për drejt për ata që kanë realisht nevojë dhe që u prekën drejt për drejti nga kjo luftë po e marrin, dhe ajo që ne gjithë mund të kontribuojmë, e me qenë se sot bëhemi më adetar se sa në ditët e zakonshme, thirrja ime për gjithë është blini sa më shumë mallra të prodhuara në Shqipëri. E ne prodhojmë super mallra të mira, qofshin ushqimor apo industrial, të cilët nëse çdo shqiptar kur shkon tek një pikë shitje, pyet nëse ka mall shqiptar apo mall të huaj, mirë është ta bëj atë ta blej atë mallin shqiptar se i bën der Shqipërisë. Rreth 250 punëtorë të kompanisë Alpetrol kanë nisur ditën e sot me një protest mbi arsye se pse kanë marrë këtë vendim, do të na i shpjegojë kolegja Enilda Vallja. Përshëndetje Enilda. Klodit, përshëndes, në fakt ka qenë një vendim për reduktimin e pagës mujore në gati 60% apo edhe një largim nga puna që ka detyruar punonjësit e kompanisë Alpetrol të protestojnë ditën e sotme. Ata mbledhur në ambientet e jashtme të kompanisë për të kërkuar një shpjegim se çfarë po ndodh me pagat e tyre dhe me vendet e punës. Janë specialistë apo punëtorë që kanë mbi 30 vite që punojnë në ambientet e kompanisë Alpetrol dhe patjetër që janë të indinjuar dhe nuk janë dakord me këtë vendim të marrë për reduktimin e pagave me gati 60% apo heqjen nga puna. Në fakt, ata janë mbledhur përpara, ka qenë një vendim në fakt i marrë në mënyrë me anë të një emaili, janë vetë punëtorët që e pohojnë këtë fakt, por se çfarë deklarojnë ata më tej, ne kemi arritur që të marrim disa sinkrone më herët që i ndjekim së bashku. Po. Problemi që ndron këtu, mbas pandemisë, një pjesë ka qenë në shtëpi për arsye transporti dhe një pjesë ka ardhur në punë, nga ne që kemi dalë sipas tyre në reformë. Unë jam një specialiste e vjetër në naftë, kam mbledhur gjithë sistemin e naftë, e kam mbledhur me pëllëm, me këmbë, dhe sot unë dale pa punë. Zonja këtu me 2 fakultete, në shtet, edhe dele pa punë. Kurse këtu Alpetrolin e drejton një grup, kaptera, mësues, edhe mund të them dhe mjek. Edhe ne jemi ka të ndisur në këtë farë mënyre, shturbi më i madh që mund të ekzistojë. Tani na thonë ne, unë kam marrë për ditë në punë, që në 6:30, edhe unë thot të marrësh ti pak lufte. Unë s'kam ulë qepeni, nuk jam tregtare. Unë paguajm nga nafta, s'ka lidhje fare me qeverinë, që gjë qeveria. Edhe na kanë hequr nga puna, na kanë thënë nuk plotson kriteret. Unë jam me 2 vjeçare për administrator, kam mekanikën 5 vjet, kam 36 vjet në punë. Edhe i thot nuk plotson kriteret. Tashi se çfarë kritere zhven këta, nuk e di unë. Kriteret më të rëndësishme janë për një simpatizant, se sa për një zanaçi. E ka bërë Alpetrolin ajo zonja që iku, me nga Tirana, nga Elbasani, nga vajza që s'dinë se kanë idenë e naftës. Na ka vdekur prindrit, ka vdekur burri në naftë, ka vdekur vllai 36 vjeç, këtu ku punoj unë sot, dhe mua ti më nxjerr kështu. Unë jetoj në Roskovec Marinës, jam elmuar nga nafta. Nuk ka shans ai ta njëjë Marinës më mirë nga unë. Edhe shumë njerëz të tjerë që rrin këtu të skrupull, edhe druan për atë kohën e bukës, se u ikën kolla e bukës nesër. Për arsye shumë që kanë këta njerëz. Po jo, unë nuk trem, unë jam i plotësuar, dua të drejtën time. Dhe sot i kena puna, po të drejtën do ta gjej.
Ndërkohë do të shkojmë në Korçë, aty ku në juglindjet e vendit, në 24 orët e fundit, nuk është marrë asnjë tampon, duke lënë të kuptohet kështu se është fituar tashmë betejë me COVID-19. Do të kemi komunikim në drejt për drejt kolegun Artin Halili. Përshëndetje Artin. Klodi, përshëndetje, në fakt, ashtu si që thatë edhe ju, në 24 orët e fundit, i gjithë qarku i Korçës, të gjitha bashkitë në prefekturën e Korçës nuk kanë dërguar drejt Tiranës asnjë tampon për analizë sa i përket virusit COVID-19. Çka do të thotë se tashmë i gjithë qarku, sigurisht bashkë me Korçën, është shëruar plotësisht dhe virusi tashmë është izoluar duke mos shënuar kështu raste të reja për 17 ditësh të paktën në Korçë. Aty ku ishin 19 raste me infektime, tashmë për 17 ditësh nuk kemi asnjë rast të ri. Nga të gjitha komunikimet që ne kemi pasur me vetues shëndetit, fundore të shëndetit, është se nuk ka pasur asnjë tampon të dërguar, ashtu si nuk ka pasur dhe raste nga familjar ose të rrethit familjar të personave të prekur më herët me simptoma të ndryshme që shfaqen si pasojë e COVID-19. Ndërkohë që vazhdojmë ende ta kemi numrin 18 të shëruar, ende nuk është shëruar i 19-ti dhe sigurisht që kjo situatë do të ndikojë edhe më tepër mbase në përfshirjen edhe të Korçës tashmë si bashki e gjelbër në ditët në vazhdim, duke qenë se Majliqi, Ogradeci, Kolonja, Pusteci dhe të tjera janë përfshirë tashmë në zonën e gjelbër dhe vetëm Korça ka mbetur si e tillë. Ndërkohë që nga ana e njësisë kujdesit shëndetësor vendor bëhet kontrolli vazhdueshëm edhe i të gjithë personave të cilët tashmë edhe pse janë shëruar, një pjesë e tyre janë ende në karantinë 14 ditore, bëhet kontrolli her pas here shumë i shëndetit të tyre në mënyrë që të mos kenë përkeqësim të situatës shëndetësore. Lajmi i mirë është që pak tashmë Korça përfundimisht do të jetë jashtë hartës së qyteteve të prekura nga COVID-19, duke marrë parasysh faktin që kanë kaluar të gjitha ditët dhe të gjitha fatet për shtimin e rasteve të reja. Sa i përket emigrantëve pas që vinë, në 24 orë janë futur 20 emigrantë të tjerë nga pika e kalimit kufitar të Kapshtisë, të cilët janë akomoduar në hotelet në qytetin e Korçës. Ndërkohë mësojmë se në Pogradec njëri hotel është mbyllur dhe është boshatisur tërësisht, ka përfunduar karantina, të tjerë do të largohen sot nga hoteli i dytë dhe ka mbetur vetëm një hotel në Pogradec, ndërsa në Korçë vazhdojnë të jenë aktive ende 3 hotele karantine për gjithë emigrantë. Kjo betet për të konfirmuar, por gjithsesi nuk e di nëse ke si informacione edhe përmes burimeve të tua. Të paktën 2 telefonues sot në emisionin e mëngjesit kanë raportuar një situatë problematike, pra ndryshe nga sa u tha prej autoriteteve shtetërore se pjesa e karantinimit, pra do të ndahet, pjesë më të madhe financiare do ta ketë shteti dhe vetëm 7 euro qytetarët, këta të fundit thonë se kanë lënë pasaportat peng tek pronarët e hoteleve në pamundësi për të paguar pasi u kërkohet e gjithë shuma. Për ku bëhet fjalë? Në Korçë. Në Korçë ishin paktën 2 raste. Paktën me sa di unë nga të gjitha komunikimet që kemi her pas here me përfaqësues prefekturës, pasi ata janë të cilët merren edhe me mbushjen e faturave dhe dokumentacionit, është e paligjshme mbajtja e pasaportës. Askujt nuk i mbahet pasaporta, i merret thjesht firma dhe i jepet fatura në rast se nuk ka para për t'i paguar dhe më pas largohet. Në momentin që ka është shpirmosur. Sa i përket paketës së shtetit më pas, ajo nuk kam shumë se 56 ditë në rast se ka hyrë në fuqi, nëse do të flasim. Ndërkohë që ende nuk janë bërë kontratat me hotelet nga ana e Ministrisë së Turizmit, me sa kam informacion, ende nuk kam rritur asnjë përfaqësues nga ana e Ministrisë për të nënshkruar kontratat me administratorët e hoteleve, çka më pas automatikisht do të sillte pagesën për qytetarët dhe këta do të paguanin vetëm ushqimin prej 7 eurosh në 14 qëndrim. E qartë. Mirë Artin, faleminderit për informacionet që përcjell. Ndërkohë shkojmë në Sarandë, bashkia e gjelbër tashmë, shumë biznese janë hapur, po si e kam pritur përfaqësuesit e këtyre të fundit me shqetësim, me gjas për shkak të mungesës së fuqisë blerëse të paktën në ditët e para. Angela Lushka, përshëndetje. Klodit, përshëndes. Që nga hëna e kaluar, Saranda bën pjesë në zonën e bashkive të gjelbërta, kjo edhe për shkak se qyteti deri tani nuk ka regjistruar asnjë rast pozitiv me COVID-19. Nga zona e gjelbër, shumë biznese dhe qytetarë kanë përfituar në liri daljes dhe rikthimin e aktivitetit për disa biznese të caktuara. Tregu industrial ka qenë edhe ai i cili ka përfituar nga kjo liri duke ju rikthyer aktivitetit të tij, por duket se tregtarët gjenden përballë problemeve. Ata nuk kanë mundësi të furnizohen, Klodi, kjo pasi rrugët për në Tiranë janë të bllokuara, ndërkohë që edhe doganat për të shkuar në Greqi gjithashtu janë të mbyllura. Deri tani atyre u duhet të punojnë me mallin e verës së kaluar apo atë të dimrit. Nuk kanë mundësi për të marrë furnizim, teksa me produktet cilat ata tregtojnë tani askush nuk shkon t'i blej më.
një pjesë e mirë e tyre në shenjë proteste duke mos pasur punë kanë ulur edhe qepenat, ndërsa të tjerët janë ende në pritje të blerësit të tyre të parë. Pra u bën disa ditë që janë hapur dhe ende nuk kanë një blerës. Tregu duket i boshatisur, janë vetëm tregtarë të cilët punojnë, por nuk ka blerës. Mirë, Angela, faleminderit, punë të mbarë. Punë të mbarë. Kjo është situata në disa prej qarqeve të vendit, por pavarësisht kësaj, Ministria e Turizmit dhe Mjedisit, bashku me Ministrinë e Shëndetësisë, po hartojnë një protokoll për kompanitë turistike, hotelet dhe aktivitetet se plazhit me qëllim nisjen e sezonit turistik. Gjatë interviste për Ora News, Ministri Blendi Klosi theksoi se në fund të muajit maj, Shqipëria do të presë charterat e parë me turistë të huaj. Vëmendje veçantë sipas ministrit do t'ju kushtohet edhe çështjes së pishinave ku këtë vit do të ketë kufizime në varësi të situatës së Covid-19. Bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë, tashmë kemi shpërndarë për mendim një set të tërë rregullash për sa i përket higjienës, rregullave strikte për menaxhimin e stacioneve të plazhit, strukturave që mbështesin turizmin, duke filluar që nga hotelet, baret, restorantet, e më pastaj me kompanitë e transportit, me sajtet turistike, pra me çdo detaj që përbën botën e turizmit, për të pasur mundësinë që ne të kemi të gjitha mekanizmat në këmbë, që në fund të muajit maj, ne të kemi mundësi të presim charterat e parë. Janë disa gjëra që do duhet t'i harrojmë për këtë vit, nuk do duhet jemi në të njëjtën situatë. Edhe për problemin pishinave, besoj që nuk do të kemi mundësi brenda këtij viti të organizojmë festa masive në pishina, parti me shumë njerëz, me shumë dyndje, me shumë afërsi me njerëzit, por të kemi një situatë më të kontrolluar dhe besoj që duke parë dhe duke u afruar, shqyr akoma nuk jemi në atë pikun e sezonit dhe në momentin kur pishinat janë të stërmbushura me njerëz, deri atëherë do të kemi vendimmarrje tjetër vërsi edhe të gjithë situatës me pandeminë. Pavarësisht kufizimeve në kushtet e masave anti-Covid, Prokuroria e Posaçme Antikorrupsion ka vijuar punën për sekuestrimin e dokumentacionit që ka lidhje me tendera sekret të kryera nga Ministrit për kalimin e situatës së kësaj pandemie. Së shpejti pritet edhe marrje në pyetje e anëtarëve të Komisionit të Tenderave dhe të titularëve të vetë institucioneve. Prokuroria e Posaçme Antikorrupsion sekuestron dokumentacionin e tenderave për përballimin e pandemisë të zhvilluara nga Ministria e Mbrojtjes dhe Ministria e Shëndetësisë. Burime nga SPA kanë bërë me dije për radio-televizionin Ora, se pas denoncimeve të marra nga Partia Demokratike, ka nisur me njëherë verifikimin ndërsa fillimisht në institucionet përkatëse janë dërguar shkresat për dorëzimin e dokumentacioneve, ndërkohë që kufizimi për shkak të aktit normativ kanë penguar marrjen në pyetje të personave që kanë dijeni për rrethanat e ngjarjes. Ndaj dhe deri tani puna ka vijuar me verifikimin e dokumentacioneve. Ishte Partia Demokratike që nisi si parë në denoncimeve që në fillim të pandemisë, me skandalin e maskave të skaduara dhe më pas me tenderat e ushqimeve të zhvilluara nga Ministria e Mbrojtjes. Denoncimet kanë vijuar më pas me tenderat e zhvilluara nga Ministria e Shëndetësisë për blerjen e respiratorëve dhe materialeve të tjera për spitalet dhe veshjet e mjekëve dhe maskat të cilat sipas PD-s janë blerë me tendera sekret. Vlera e të cilave është disa herë më e lartë se vlera e tregut. Të gjitha denoncimet janë dërguar Prokurorisë së Posaçme Antikorrupsion, e cila ka regjistruar çështjen dhe ka nisur verifikimet. Pas kësaj procedure pritet të nisë marrja në pyetje e anëtarëve të Komisionit të Tenderave, duke mos përjashtuar edhe titullarët e institucioneve. Gjatë një bilanci të punës së bërë disa ditë më parë, SPA ka bërë me dije se gjatë kësaj periudhe ka regjistruar 43 procedime të ardhura në këtë institucion, që nga nisja e kufizimeve. Bizneset që nuk kanë aplikuar në tatime për punonësit që kanë larguar në mënyrë që ata të përfitojnë pagën e luftës do të gjobiten. Paralajmërimi është bërë nga kryeministri Rama, i cili e konsideroi këtë papërgjegjësi sociale. Qeveria shqiptare do gjobisë çdo biznes që nuk ka aplikuar tek tatimet për punonësit e larguar nga puna në këtë subjekt tregtar. Kryeministri Edi Rama me anë të një statusi në Facebook ka bërë publike shqetësimet e punonësve që nuk kanë marrë pagën prej 40.000 lekësh për shkak se punonësit tyre nuk ka aplikuar. Bëhet fjalë për punonjës të larguar nga puna deri në datën 10 prill, të cilëve një numër jo i madh, po as i vogël punëdhënësish u kanë kthyer kurrizin. Ne do të miratojmë një gjop kuptim plot për subjektet e biznesit të madh që tradhtojnë me këtë papërgjegjësi të plot sociale punonësit e tyre, duke mos marrë mundimin të bëjnë as aplikimin 3 minuta në emër të kompanisë për ta.
Le të provojnë e të mos e bëjnë urgjent dhe shohin sa mirë do u dal kjo papërgjegjshmëri sociale. Edhe pse pritet të nis levrimi i kësit të dytë të pagës së luftës, ka edhe raste që ende nuk kanë marrë pagën e parë. Këtë javë nis levrimi i kësit të dytë të pagës së luftës, si edhe ndihmës ekonomike dyfish. Po vjojmë të asistojmë një numër individesh të tjerë, të cilëve u është miratuar, por ende jo lëvruar paga për shkak të pasaktësisë në aplikime. Sipas aktit normativ të qeverisë, punonësit e biznesit të vogël do të marrin 3 paga lufte, ndërkohë që gjendja e fatkeqësisë natyrore përfundon me 23 qershor. Java e parë pas rihapjes shënoi një bilans thuajse zero për dyqanet e pakicës, 2 pronar butikësh thonë se në një javë njëri shiti vetëm një këmish dhe të tjerët 2 palë këpucë. Prej një jave, subjektet e tregtimit me pakic kanë ringritur qepenët duke ofruar shërbim nga ora 9 deri në 17:30, por dyndjet e qytetarëve në rrugë duket se janë për shëtitje, pasi bizneset flasin për zero fitime. Bukuri Sallaku tregton veshje me pakic, por rrëfen se në një javë ka shitur vetëm një këmish. Ç'të themi? Rri, shiko sa kaloj në rrugë deri në orën 1 kaloj njerëzit, pastaj asnjë gjë. Në një javë çfarë ka shitur konkretisht? Kemi shitur vetëm një bluzë në një javë, me shkush. Se di mund futet 1 ose 2 në ditë, maksimumi. E njëjta situatë edhe në dyqanin e këpucëve të Aurora Shehajt. Për të mos thënë fare, shumë pak lëvizje, kërkesat fare nga qytetarët. Çfarë ka shitur në një javë? Në një javë 2 palë. Më optimiste shfaqet shitësja e luleve Anjeda Dervishi, e cila shprehet se pavarësisht për gjysmimit të kërkesës, sërish blerje ka patur. Tonë ajo dëshira për të bërë një dhuratë, sidomos lulja, e cila gjithmonë mbetet një dhuratë perfekte për të dhuruar dhe për t'i bërë njerëzit që të ndihen paksa më mirë në këtë situatë jo shumë të këndshme. Ka dhe raste që i blenë për kënaqësi. Nuk mund të them që i blenë vetëm për raste ditëlindjesh. Në të njëjtën gjendje janë dhe furrat e bukës, pasi pandemia ka rritur vigjilencën e qytetarëve ndaj produkteve që konsumojnë. Jam pastaj të friksuar për këtë pjesë dhe kam filluar që të gatojmë vetë, kështu që neve angele që tullet puna. Mund të them në të gjitha pjesët është e njëjta pothuajse situatë. Për më tepër ëmbëlsirë, po dhe pjesa tjetër nuk është fare në nivelet që ka qenë. Nëse situata do të vijojë e tillë, këto biznese shprehen se rrezikojnë falimentin, pasi edhe paga e luftës nuk mbulon shpenzimet. Tregtarët e Zdrales në Shkodër protestuan përpara bashkisë për mbylljen e tregut në kuadër të masave kundër COVID-19. Ata kërkuan krijimin e një hapësire të re ku mund të tregtojnë, pasi kjo është e vetmja mënyrë që mund të çojnë ushqim në shtëpi. Tregtarët e tregut ambulant në Zdral të Shkodrës kanë zhvilluar një protest përpara bashkisë. Tregu mbyllë rreth 3 javë më parë për shkak se nuk plotësonte kushtet në parandalimin e koronavirusit dhe tregtarët thonë se mbetën në rrugë të madhe. Po kënë nej pa punë tash një muaj, s'ka në korditorë, si sen, dëmtuje në bolë, por përgjigjes në kohër. Një përfaqësi e tyre u takua me kryebashkiaken Voltana Ademi, e cila u la afat të 10 ditë për zgjidhjen e problematikës. Por për tregtarët zgjidhja është e thjeshtë, dua një vend ku të tregtojnë, pasi siç thonë është i vetmi aktivitet që u çon bukë në shtëpi. Na ta caktojnë një copë vend, ku me shit, edhe na paguajmë kundrejt një pake, si tasho interesishme. I tregu, ku se di kur bëhet tregu. Ata u shprehen se u hoqën nga tregu pa u lajmëruar më parë dhe nëse kjo gjendje do të vazhdojë, situata do të rëndohet edhe më tepër për ta, pasi janë të pasiguruar dhe nuk përfitojnë nga paga e luftës. S'kene paguar si dhe i taksit, pse me rejt. Ne kenë punë të zezë. Ndërkohë në Fier, punonjësit e një qendre tregtare protestuan për mosmarrjen e pagës së luftës dhe për këtë fajsojnë punëdhënësit. Ata thonë se janë hequr nga skema e sigurimeve në muajin prill dhe për këtë arsye u refuzohet pagesa. Pa një fije shpresë për jetën e këtu. E kemi lënë punë që në 12 plus 2 muaj gjysmë pronari nuk na ka paguar rrogat. Në vazhdimsi, tregtarë dhe disa kategori të tjera të punësuarish kanë protestuar për refuzimin e pagës së luftës, të premtuar nga qeveria për ata që u preken nga masat kufizuese kundër përhapjes së koronavirusit. 2 javë pas nisje të testeve serologjike tek mjekët dhe infermierët ende nuk kanë dalë përgjigjet e para. Rezultatet do tregojnë se sa prej tyre kanë kaluar koronavirusin, ndërsa ende nuk ka nisur praktikimi i kësaj forme në popullat.
Në 20 prill nisi aplikimi i testeve serologjike për të matur nivelin e antitrupave të koronavirusit. Ky testim nisi me mjekët dhe infermierët. Gati 2 javë nga kryerja e parë e këtyre testeve, ende nuk kanë dalë rezultatet e para. Mjekja Vjolca Duros sqaron se një përgjigje kërkon rreth 2 orë kohë. Rezultatet e para do të kemi shumë shpejt mbasi të kryhet një pjesë e personelit shëndetësor, jo e gjitha, një numër sa më i madh moshas për të qenë një rezultat sa më afër realitetit. Ndërsa Austria pritet që të praktikojë mënyrën e testimeve për COVID-19 në aeroporte dhe në pikat hyrëse, mjekja Duro shprehet se testimet e shpejta nuk janë shumë efikase. Testimi i qytetarëve që hyjnë, këto janë politika lokale që ndjek çdo vend, sipas edhe prevalencës apo përqindjes popullatës, infeksionit që ka në popullat. Po do mendoja që me testet e shpejta që mund të përdoren nëpër aeroporte, deri më sot janë të pacertifikuar dhe kanë patur shumë fals pozitivitet dhe në shumë vende këto janë bllokuar. Mjekët shqiptar po dyshojnë se COVID-19 në vendin ton ka qarkulluar që prej janarit, e për këtë kërkojnë kryerjen e testeve serologjike për pacientët e dyshuar. Ende nuk dihet se kur kjo analizë do të shtrihet në popullat. Aktualisht ne po testojmë personelin shëndetësor. Ndoshta për testimet e tjera popullatës mund të jetë në një etapë të dytë. Laboratori i mikrobiologjisë në QSUT është i dyti në vendin ton ku mund të kryhen tamponët për koronavirusin, por aktualisht në të po bëhet vetëm analiza serologjike. Kreu i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi Ardian Dvorani ka thënë se do të qëndrojë në detyrë si anëtar i gjykatës së lartë derisa të emërohet pasardhësi i tij. Deklarata është bërë në përgjigjen që ai ka dorëzuar KLG-s, edhe pse kreu i shtetit e akuzon se po qëndron në detyrë jashtë mandatit. Dvorani thekson se kreu i shtetit, presidenti i Republikës pra, nuk ka tagër për të ndërhyrë në çështjet e brendshme të sistemit drejtësisë. Kryetari i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi Ardian Dvorani ka deklaruar se do të qëndrojë në detyrë derisa të emërohet pasardhësi i tij në gjykatën e lartë. Deklaratën gjyqtarje ka bërë në përgjigje të kërkesës së KLG-s për të dhënë shpjegime lidhur me pretendimin e presidentit të Republikës për mbarimin e mandatit të anëtarit të gjykatës së lartë. Kreu i KED-s është shprehur se Meta nuk ka kompetencë të ndërhyjë në çështjet e drejtësisë, përfshirë dhe mandatin e anëtarit të gjykatës së lartë. Dvorani është shprehur se do të qëndrojë në detyrë derisa të emërohet pasardhësi, ndërsa ka shtuar se Këshilli i Lartë Gjyqësor ka për kompetencë emërimin e gjyqtarëve dhe jo zëvendësimin e tyre. Pak ditë më parë, presidenti Ilir Meta njoftoi Këshillin e Lartë Gjyqësor se Ardian Dvorani ka humbur çdo të drejtë për të vijuar funksionin edhe si kryetari i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi përgjatë pjesës së mbetur të vitit 2020, pasi ka mbaruar mandati si anëtar në gjykatën e lartë. Pas marrjes së kërkesës nga presidenti, KLG-ja i kërkoi shpjegime anëtarit të gjykatës së lartë javën e kaluar. Dvorani kërkoi kohë për t'u përgjigjur, ndërsa të hënën dorëzoi dhe argumentet e tij me shkrim. Kreu i shtetit në letrën e tij theksoi se Ardian Dvorani i ka mbaruar mandati në shkurt të vitit 2014. Presidenti dhe kryetari i KED-s janë përfshirë prej muajsh në një betejë me deklarata dhe padi në prokurori lidhur me emërimin e anëtarëve të rinj të gjykatës kushtetuese. Shqiptarët Klodian Shkrela dhe Rodolf Sotiri janë arrestuar në Katane atë italistë akuzuar si drejtues të një grupi trafikantësh droge dhe bashkëpunëtor të një klanit mafios të njohur tashmë Cosa Nostra. Ata u prangosën nga autoritetet gjatë një operacioni ditën e hënë së bashku me 23 persona të tjerë, teksa bëhet me dije se marijuana dhe hashashi trafikohen nga Shqipëria drejt vendit fqinj. Një grup prej 25 personash trafikant droge janë goditur nga autoritetet policore në Katania të Italis. Operacioni Shuz është finalizuar në orët e para të mëngjesit të së hënës, ku në pranga kanë përfunduar edhe 2 shqiptarët Klodian Shkrela dhe Rodolf Sotiri, i cili përdorte edhe pseudonimin Eltona Galliu. Gazetarja Jona Albakepi mëson se marijuana e hashashi trafikohen nga Shqipëria drejt Italis, mbrinte në Rome më pas në Katania. 2 shqiptarët drejtonin rrjetin e trafikut në Lazio që furnizonte me drog klanin mafios të Cosa Nostras, Santa Paolo Ercolano. Shtetasit e tjerë, pjesë e grupit të drogës, janë të gjithë italian, nga të cilët 21 persona janë lënë në burg, ndërsa 4 të tjerë në arrest shtëpie. Ata akuzohen për bashkëpunim në organizim kriminal për trafik lëndësh narkotike të tipit marijuan, kokain, hashash. Hetimet kanë zbartur aktivitetin e të arrestuarve në grupe të ndryshme kriminale si ato shqiptare, kalabreze, laciale dhe ato që vepronin në territorin e Katanias. Në flagrancë janë arrestuar 6 kurrier droge, ndërsa në cilësinë e provave materiale janë kapur 4 kg kokain, 52 kg marijuan dhe 25 kg hashash, si edhe një sasi e madhe armësh. Në sekuestro janë vënë një aktivitet sipërmarrës dhe 2 pasuri të patundshme.
Në shtëpinë e Hajriet Cakës, ky muaj Ramazani ka ardhur i vështirë. 60 vjeçaria agjeron me ato pak mundësi që ka për të siguruar edhe ushqimin e përditshëm. Prej 3 vitesh ajo ka mbetur nën dhe baba për djalin e saj, pasi bashkëshorti ndoroi jetë nga një sëmundje e rëndë. Hajriet Caka, 60 vjeç, sa herë ka mundur ka punuar, por gjithmonë në të zezë. Ma jep Zoti fuqinë. Që do bëj? Do hajm bukë. A do hajm bukë. Kam punu. Privat është punë e zezë. Gjithkund kam punu punë zezë me kratë e mia. Ama ti e shkry familjare është shumë e rëndë. Djali i saj sot është 20 vjeç, por i pa punë dhe ai. Të dy janë përpjekur të mbijetojnë për të mos i shtrirë dorën askujt, por pandemia i izoloi. Shumë e vështirë, që të them. Gjithë jetën kam vujt si gjarë në ngurnja që kam vujt. Si nuk më gëzuj herë një këshpirt. Tashi që jam në zërët, thasht të më nimojnë të manapin dorën dhe pak. Hajria tregon se pengu i saj më i madh është djali që nuk arriti dot ta shkollonte, edhe pse ishte mirë me mësime. Ka qenë shumë mirë me pyet. Më kanë thënë mësuesit, vazhdoja shkollën, vazhdoja, s'ka mujtë me vazhdu. S'më nimoj kërkush. Unë isha shumë keq. Nuk më nxënë dhe jam renë, ka vujt gjithë jetën. 60 vjeçaria agjeron këtë muaj të Ramazanit me ato pak ushqime që ka shtëpia. Pensioni prej 60.000 lekësh nuk i mjafton, ndaj apelon për ndihmë. Sot për sot, do me thonë, unë s'kam asnjë gjë në shtëpi. Me Ramazan në gojë. Kur s'ka bukë, kur s'kam ushqim, kur s'kam gjë. Imagjino. Një çift bashkëshortësh të moshuar mbetën plagosur në Korçë pasi u sulmuan me thik nga nipi i bashkëshortes. Ngjarja ndodhi në fshatin Pendavin, ndërsa motivet ende janë të paqarta. Peshkatarët në Serant protestuan këtë të hënë për çmimin e lartë të karburantit, që sipas tyre po i çon drejt falimentimit, krahas situatës së vështirë të krijuar nga pandemia e koronavirusit. Ata thonë se çmimi me të cilin furnizohen është shumë i lartë, ndaj kërkojnë të furnizohen me çmimin e bursës. Në bursa ndërkombëtare nafta ka arritur deri $20 fuqia. Do ju lutemi shumë, shikojeni, ndihmoni, pasi jemi drejt falimentimit. Duam një shtek shpëtimi. Vetëm kaq kërkojmë në shtetin shqiptar, se gjithë tjetër nuk kërkojmë. Mbyllja e lokaleve për shkak të pandemisë dhe nafta me çmim të papërballueshëm ka bërë që peshkatarët në Sarandë të dalin me rrallë në det, duke bërë të vështirë kështu edhe sigurimin e pagesës për punëtorët. Po nuk del hesapi se po dhe ai peshë i zihet, po nuk ushit, se tiqaret janë mbyllura, tregu është i mbyllur, familjet janë të mbyllura, detyrimisht janë lidhur zinxhir këto po. Gjithashtu ata shprehen se pavarësisht se janë të siguruar, asnjëri prej tyre nuk ka përfituar pagën e luftës. Moriti në Shqipëri dërgesa e parë me ndihmë nga Bashkimi Evropian me materialet mbrojtjes personale për stafet mjekësore në luftë kundër COVID-19, pjesë e ndihmës për 4 milion euro akorduar për Shqipërinë. Në ceremoninë e dorëzimit, ambasadori Luigi Soreka dhe ministrja Ogerta Manastirliu kërkuan nga qytetarët më shumë kujdes pasi jemi ende në fazë kritike të COVID-19. Në mbështetje të luftës ndaj COVID-19, Zyra e Bashkimit Evropian në Tirani ka dorëzuar Ministrisë së Shëndetësisë një sasi materialesh mjekësore. Ambasadori Soreka nënvizoi faktin se pavarësisht numrit të ulët të infektuarve në Shqipëri, duhet bërë ende kujdes pasi ende jemi në një situatë kritike. We have here for donation. Këtu për shembull ne kemi sjell më shumë se 110.000 palë doreza, më shumë se 2.000 maska, po ashtu më shumë se 1.000 litra dezinfektant për duart. We are closer to Albania because ne vazhdojmë të qëndrojmë pranë Shqipërisë, jemi tashmë më afër se kur dhe së bashku jemi më të fortë dhe prandaj kjo është edhe tema që ne kemi zgjedhur për javën e Europës e cila fillon sot. Këto masa mbrojtëse do të shkojnë për personelin shëndetësor, ndërsa ministrja Manastirliu pranon faktin se sistemi shëndetësor ka nevojë të fuqizohet. Tani është shumë e rëndësishme se kur për të rritur vigjilencën, për të rritur masat mbrojtëse të mjeteve personale për gjithë personelin tonë shëndetësor, ndaj ndihma e parë që na vjen nga Bashkimi Evropian, pikërisht nëpërmjet fazës parë të lëvrimit të grantit për 4 milion eurosh, nëpërmjet kësaj dërgese të parë,
fuqizon akoma më shumë stafet tona mjekësore në luftë dhe në përballje me COVID-19. Javën tjetër pritet të mbërrijë nga BE-ja kite 50 ventilator dhe 5 autoambulanca. Edhe pse në fakt është gjetur si zgjidhje për të mos lënë fëmijët pa mësim seancat online, duke se kanë lënë gjithsesi shumë mangësi veçanërisht tek më të vegjëlit. 7 vjeçari Sigerion Uredini thotë se i mungon shpjegimi mësueses, ndërsa nëna e tij tregon se fëmia në shtëpi nuk arrin që të përqendrohet. Për shkak të situatës së krijuar nga COVID-19, Ministria e Arsimit pezulloi mësimin në shkolla, por kjo mënyrë duket se nuk ka dhënë shumë rezultate tek fëmijët e klasës së parë. Sigerion Uredini është nxënësi i shkollës Gjon Buzuku në klasë të parë dhe mësimi online apo në kanale televizive thotë se i ka lënë bëshllëqe. Ke mësuar një çik në shtëpi? Ja. Sigerio tregon se i mungon shkolla dhe shpjegimi i mësueses. E male shtypit, në e vogël e shtypit. Po këtu si lexon? Në A, në I. Bashkoje bashk? Mami. Mami, bravo. Është më mirë në shkollë apo në shtëpi? Në shkollë. Ndërsa nëna e tij shprehet se në shtëpi ai nuk arrin të përqendrohet. Po ki fare s'po bashko as shkronja, as nuk i din, as nuk i bashkon. S'milen ka lëmë qetë, sa vinë aty, vinë rapasin këtera, trokasin pa, wow, hajde, dilit losim. Edhe si lejnë. Tashmë ky vit shkollor quhet i mbyllur në fund të majit për një pjesë të nxënësve, e në qershor për klasat më të larta, por e pasigurt mbetet rihapja e klasave në shtator. Vizitat e mjeku okulist janë shtuar të ndjeshëm 2 javët e fundit, shkak është bërë qëndrimi për një kohë të gjatë përpara pajisjeve teknologjike gjatë periudhës së izolimit. Mjekët japin disa këshilla për këtë situatë, ndërsa pohojnë se kanë pasur edhe raste të dyshuara me COVID-19, të cilat i kanë adresuar tek institucionet shëndetësore. Në 2 javët e fundit, numri i vizitave të shërbimi publik i okulistëve ka pasur një rritje të madhe, dhe kjo kërkesë jo vetëm për pacientët kronik, por edhe për ata që kjo periudhë të qëndruarit në izolim i ka dëmtuar për shkak të qëndruarit përpara pajisjeve elektronike. Ka pas shumë të ri javën e kaluar, edhe fëmijë. Dhe për të kthyer asaj që folëm në fillim, pikërisht një pjesë e mirë e këtyre kishin simptoma tipike të lodhjes nga pajisjet digjitale. Specialistët e okulistikës përmendin 2 nga shenjat që tregojnë se qëndrimi për një kohë të gjatë përpara aparatëve elektronik dëmton syt. Sado i shëndetshëm të jesh, nëse rri përpara një celulari, një pajisje digjitale, patjetër do kesh pasojat e sindromit syt thatë. Lodhja me pajisje digjitale i rrit shumë gjasat që ata të formojnë një numër syzesh. Por si mund të evitohet? Çlodhja e syve çdo 20 minuta është një nga këshillat. Çdo 20 minuta rekomandohet që të shkëputash në ekranin digital dhe mundësisht të shohësh larg. Rekomandohen lot artificial, mundësisht lotri artificial të jetë një cilësie të lartë. E treta, dhe kjo shumë e rëndësishme, duhet verifikuar nëse qëndrimi i gjatë pra me pajisje digjitale ka dhënë apo jo një efekt negativ për sa i përket nevojës për syze. Gjatë vizitave mjekët kanë vënë re dhe irritime jo të zakonshme, që mund të jenë raste të dyshuara për COVID-19. Është një lloj, si ta them, një lloj irritimi pak i veçantë. Jo ajo që shef zakonisht te këto konjunktivitet që janë të përhershme, domethënë. COVID-19 mund të merret edhe nëpërmjet syve, ndaj edhe mjekët të cilët qëndrojnë në rreshtin e parë, mes të tjerash përdorin edhe syze mbrojtëse. 18 bashki u shtuan këtë të hënë hartës së gjelbër ku lehtësohen masat kundër COVID-19, kështu në Vlorë qytetarët e konsideruan masë të vonuar, ndërsa përfaqësues biznesit kërkuan zgjerim të orarit për lëvizjen e qytetarëve. Kjo është pamja e Vlorës këtë të hënë, kur qyteti bregdetar ju shtua hartës së bashkive të gjelbra. Lëvizja e këmbësorëve dhe e mjeteve ishte si në një ditë normale, pa marrë në konsideratë rrezikun nga koronavirusi. Për qytetarët, hapja është e vonuar, por nga ana tjetër thonë se nuk është koha për të toleruar me masat parandaluese. Kjo për Vlorën dhe për shumë rrethe ka qenë shumë i vonuar për mua. Po, është vetëm i duhur, duhet të ishte çiku shpejt para arsye sepse ekonomia është në recesion edhe. Absolutisht, kur ka të bëjë me shëndetin, besoj se është koha e duhur. Bizneset nga ana tjetër presin frymëmarrje. Ankohen se kanë qenë kohë të vështira për ekonominë dhe rrezikojnë falimentin. Dyqani është mbyllur që në fillim të marsit, shitjet kanë qenë zero,
aktiviteti i mbyllur, siguracionet për të paguar, punëtorët, të gjitha bashkë. Por me orari nuk janë të gjithë dakord. Sigurisht do ketë më shumë fluks njerëzish, shpresojmë që situata të përmirësohet nga java në javë, shpresojmë që oraret të zgjaten, si të ditët e punës, të jenë nga hëna deri të dielën. 18 bashki janë shtuar këtë të hënë hartës së gjelbër, ku qytetarët mund të lëvizin me lehtësi brenda orës 17:30, por sërish mbeten në fuqi rregullat e distancimit social. 2 ditë përpara se bashkëkryetari i reformës zgjedhore të raportojë përpara komisionit të posaçëm për ecurinë e Këshillit Politik, Damian Gjigruri ka informuar online ambasadoren e Shteteve të Bashkuara të Amerikës të Tiranë Yuri Kim me anë një statusi në Facebook. Ai nënvizon faktin se ka kërkuar mbështetjen e SBA-s për të nxitur dhe shtyrë përpara rifillimin e tryezës së dialogut politik, dakordsimin e çështjeve të mbetura pezull dhe për mbylljen e reformës brenda muajit qershor. Ndërkohë, prokurori Gjigruri dhe Rudina Hajdari do të raportojë përpara deputetëve të komisionit për çështjet që kanë rënë dakord me Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim, si edhe për strategjinë deri në 30 qershor kur përfundon edhe afati i punës për reformën zgjedhore. Shqiptarët kanë pasur një pengesë të madhe për të paraqitur kërkesa për azil dhe kjo pengesë këtë herë ka qenë pandemia e COVID-19. Sipas të dhënave të Zyrës Evropiane për mbështetjen e azilantëve, në muajin mars ka pasur 50% më pak kërkesa në krahasim me muajin e shkurtë të këtij viti dhe gati 80% më pak kërkesa krahasuar me marsin e një viti më parë. Por edhe pse me numër më të ulët në rajon, Shqipëria mban vendin e parë. Bllokimi i lëvizjeve si një masë kundër përhapjes së koronavirusit ka reduktuar ndjeshëm tendencën për kërkesa për azil nga ana e shqiptarëve në vendet e Bashkimit Evropian. Sipas raportit më të fundit të Zyrës Europiane për mbështetjen e azilantëve, muaji mars që përkoi edhe me nisjen e bllokimit të lëvizjes, ka patur gjithsej 581, që do të thotë se shifra kërkesave ka pësuar ulje me 50% krahasuar me muajin shkurt të këtij viti, ku ka patur 1124 kërkesa për azil nga shtetas shqiptar. Por reduktimi është akoma më i ndjeshëm krahasuar me marsin e një viti më parë, ku ka patur 2158 aplikime, çka tregon një ulje me gati 80% të kërkesave. Gjatë vitit 2019, kërkesat për azil nga shqiptarët në raport me popullsinë u rritën ndjeshëm duke lënë pas edhe vendet që janë në konflikte si Siria apo Afganistani, por edhe pse me një numër të reduktuar, sërish vendi ynë mban rekord në rajon për nga numri